Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Dikur e shante, po mbrëmësi e komentoi mamaja e binjadës Angelin. Gjatë sezonit të parë të Big Brother VIP, Angel Shkira u komentua jo pak nga publiku për situatet e ndryshme të krijuara në shtëpi. Ajo që ka bëri buja së kohe, ishin disa komente të bëra nga mamaja e binjada Nishanit ndaj Angelit. Disa nga komentet e mamas e binjadës së kohe ishin ofenduese kundrejt Angelit, duke u shprehur me fjalë shumë të rënda kundrejt saj. Mirpo si e priti mamaja e binjadës pjesëmarrjen e Angelit në Big Brother VIP këtë herë si opinioniste. Binjanda ka postuar një pjesë nga biseda e saj me maman, ku duket se asaj ka pëlqyer Angelin në rolin e opinionistes. Mami Binjandës shkruan, bravo Angel. Binjanda e ka postuar dhe ka shkruar, edhe mami Linda e do shumë Angelin. Raportet e Angelit mes Binjandës dhe mamas e kësaj të fundit janë rregulluar dhe këtë kanë shprehur edhe në për intervistat të ndryshme.